sa po të marri vendim sekretariati, do t'ju bëhet me dije. Proces verbali ka reflektuar gjithë situatën asaj seance. Jemi dakord me proces verbalin? Edhe njëherë, proces verbali pasyron zhvillimin e seancës. Votimi që do të marrë sekretariatin lidhet me vendimarrjen për votimin. Proces verbali është ka pasyruar seancën, kështu që proces verbali miratohet. Kalojmë tek njoftimet. Ju njoftoj se në kuvend janë depozituar 6 projekt ligje nga Këshilli i Ministrave, 2 projekt ligje nga deputet. Deputetja Merita Bakiu, në bazë të nenit 15.8 regulores kuvëndit, njofton pjesëmarrjen e saj në grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Deputeti Flamur Hoxha ka paraqitur kërkesën për të bërë pjesë e grupeve të miqësisë Itali, Japoni dhe Meksik. Deputeti Plaren Dreca ka paraqitur kërkesën për të bërë pjesë e grupeve të miqësisë Itali, Austri dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju njoftojmë se në bazë të nenit 16.2 regulores kuvëndit, me dakordsinë e të gjithë anëtarëve të grupit parlamentar Aleanca për Ndryshim, kryesia e këtij grupi do të jetë si më poshtë: Agron Duka kryetar, Fatmir Mediu nën kryetar, Petri Dodha sekretar. Po, zoti Basha, fjala për ju për procedurë, 3 minuta. Dashur bashkëqytetar, zonja dhe zotëri deputet, tek dëgjon fillimin e kësaj seance, po thuajse harron 6 muaj. 6 muaj 1/8 e kësaj legislature të kaluar ashtu si që kaloi. Dhe pyetja parë që çdo shqiptar bën, a ishin këta more, këto 6 muaj apo ishin tjerë? Por gjithsesi, për shqiptarët, rëndësi ka një parlament me të vërtet funksional. Pyetja është, çfarë çmimi kanë paguar shqiptarët për të arritur deri këtu? Jo këta, por shqiptarët. E çmimi është i pa imagjinueshëm. Këtë vit, siç me të drejtë krenohet, taksavënsi më i madh në historinë 34-vjeçare të vendit, 7 miliard euro do të dalin nga xhepat e shqiptarëve. Por se si do të shpenzohen këto para? Çfarë do të marrin dhe pse nuk do të marrin pensionistët, pronarët, fermerët? Këtë s'patëm shansin ta diskutojmë. Sikundër, miliona euro u hoqën nga fondi kompensimit për mbushur një tjetër grop krijuar nga arbitraritet i kësaj qeverie. Ligji për komisionet hetimore u ndryshua, duke vendosur një precedent papranueshëm në 34 vite pluralizmit shqiptar, duke zvogëluar deri në zerrim efektivitetin e komisioneve hetimore për transparencë dhe si një paradhomë e ndjekjes penale. Por zonja dhe zotri, dëmi më i madh është ai që nuk duket. Ndonë se sot është një ditë e veçantë për atë dëm. Pas një viti, vendi do të jetë në fushatë zgjedhore. Kodi zgjedhor në përfitim të shqiptarëve është sakrifica më e madhe, flimi më i madh në emër të tyre 6 muajve denormalizim e normalizim. Ndaj sot, para se të nisni punimet, kam një thirrje. Kishni dorë për një moment nga agendat tuaja të ngushta partiake, nga interesat tuaja personale, dhe jepini shqiptarëve deri në fund këtij muaji një komision të reformës zgjedhore me parametrat siç kanë qenë gjithmonë dhe me një vendimarrje mbi propozimet që gjenden aty tash 2 vjet, dhe mos përsërisni skandalin e 2008-s që erdhi pas një tjetër skandali dhe gjëme dhe shkaktoi një gjëm edhe më të madhe. Thirrja ime është, para se të procedojmë me këtë rendite, të shprehemi me zë dhe me vot për diçka që çdo kush që i dhimbset ky vend, që shqetësohet për fatin e demokracisë, që shqetësohet edhe më shumë për fatin e zgjedhjeve të ardhshme, kërkon nga ky parlament reformë zgjedhore për qytetarët dhe jo për politikanët.
Zotit Tansheu, vetëm ju lutem përmbajuni procedurës.